80 vjeçar humbi jetën të shtunën nga pasojat e koronavirusit, duke e quar në 35 numrin e përgjithshëm të atyre që kanë vdekur nga pasojat e COVID-19 në Kosovë, i cili deri sot ka prekur 1998 veta. Vetëm nga dita e hënë deri të premten, brëme janë konfirmuar mbi 500 raste të reja. Prishtina vazhdon të ketë numër të lartë të prekurve. Dy javët e fundit shënuan rritje të rasteve të reja, njëkohësisht me heqjen e kufizimeve, tha ministri i shëndetësisë Armand Zemaj. Me marrjen e mandatit, po ballafaqohemi me një numër në rritje të rasteve pozitiv në COVID-19, që është rezultat apo edhe pasojë e lirimit të masave. Infektologu Valbon Krasniqi tha në një bisedë me Zërin e Amerikës se në klinikën infektive janë të shtrirë 73 të sëmur. Gjendja është rënduar jashtëzakonisht shumë këto dy javët e fundit. Nga këta 73 pacient kemi 28 në gjendje më të rënduar me oksigenoterapi në përreparte dhe përveç kësaj i kemi edhe 5 pacient të tjerë në repartin intensiv të klinikës son e 3 prej tyre janë në gjendje kritike, pra gjendje në tyre vlerësojmë shumë kritike. Rritja numri të rasteve kove të fundit në nivel vendi ka rritur edhe fluksin e pacientëve në klinikën infektive, tashmë gati po thuaj se është mbushur klinika infektive, përveç rasteve me COVID kemi edhe 10 pacientë të tjerë që janë si të dëshuar dhe presim rezultatet e tyre gjatë ditës sotme. Infektologu Krasniqi thotë se situata aktuale po kështënë seriosisht shëndetin publik, sepse virusit tashmë është përhapur në të gjitha institucionet dhe bizneset. Një fenomen tjetër i cili po vrejet këtyre ditëve të fundit dhe për cilin kemi ngreshjet si minesi klinicist, është edhe mos kufizimi lëvizjes së personave që janë të diagnostikuar si COVID pozitiv dhe antarëve të familjeve të tyre ose që njihen si personat kontaktit të ngushtë. Pra duhet në mënyrë urgjente që personat COVID pozitiv, tani ne kemi dikur rreth 1000 raste aktive në nivel vendi, pra janë afër 1000 pacient COVID pozitiv me simptome të lehta ose të moderuara të cilët janë në përshtëpitë e tyre dhe sigurisht edhe shumë të tjerë kontakte të ngushta që potencialisht mund të jenë pozitiv dhe ata ju bëj thirrje që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe mos të dalin derisa të dalin negativ në strishën e fytit. Infektologët u kanë bërë thirrje institucioneve të shtojnë kapacitetet vëzhguese për zbatimin e masave mbrojtëse dhe mbikëqyrjen e lëvizjeve të personave të prekur me COVID dhe kontaktet e ngushta të tyre. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu.